Së pari, faleminderit për ftesën. Ne jemi ardhur pak si me punë, se tipi edhe Morati janë pak të agravum. Edhe me të drejta, me të drejtë se Janë të lefosur. Po, janë të lefosur se e kam pas qef, a bo be ndërhy, gjysë kaftjallit, qysh gjysë kaftjallit? Po abetit, a kish bo be ndërhy? Po. A të nxjerr dikush telashe ty naj kush me të qitë pi puna naj sen, a bon? Jo. E. Mi marrë urdhnar, na. Kongën që e kena bo na, Po. Për cilën kongë? Kena pos me knu, ka pos dikush tjetër me knu, e ka knu kjo e Bona Llalloshi. Mos fol me pa lidhje, e Dona Llalloshi. Po, de qajo. E Dona, po. Po, ajo e ka marrë e ka knu. E ka bastardu, do me thonë tekstin, komplet, e ka sakatu. A ki fjalën për qitë kongën që ja kanë kushtu Albin Kurtit? Po, po, kënga për kryeministrin që a kon, e ka marrë, e ka bo do ndryshime të vetat, edhe këta kanë ardhur për me lyp drejtën e autorit. Ka bo gabime drejtshkribore tu knu. Qysh gabime drejt Gjysëm drejtshkribore. Gjysëm drejtshkribore. Pse ku ka? Shyqyr që nuk o gjallë Ernest Koliqi me ni. Bash. Po. Se që, taj, po dek, i dekti s'fol. Po, qashtu. Me kon i gjallë fol. Po, se Koliqi Ti shkon edhe Kadare, a din e kish përbi diqysh, a Koliqi s'ka mujt to sene mi përbi. Ja, a kon zavrak a kon. Nuk e, nuk ish mujt pa reagu, a? Bash, a? Po, nuk është, shtosh. E, e ka sakatu. Ata Keq e ka knu. Qa jena ardhë me lyp. E qysh ka mundësi që ja kanë gjithë kongën, s'po kuptoj. Kush e ka shkrua tekst? Kush e ka shkru? Murati edhe tipi. Këta dy e kanë marrë. Do thonë ti je Murati, ti je tipi. Unë jam Murat Allumini. Ky, a di pse mu më thojnë Murat Allumini? Jo, s'pe di. Se jam i lakushëm. Ah, okej. Pse ku të shkoj mendja ty? Jo. Murat, A të shkoj mendja ty kun? Ja, se besoj. Jo, për besë, jo. Shuj. Por çka jena ardhë me lyp? Shkoj mendja. Jena ardhë me lyp që e kena shkru me Chat GPT. Qo, edhe mos fol me pa lidhje, mos e përmend bre ato se ato e shfrytëzojnë na për veti. Dal mi keq, a? Dal mi keq. E keni shkrujt ju. Po ta pi njeri gjallë be une, po s'është be puna mu tut, po, po, mos u bo budall. Hajde fol, po, jepi. Po tut qitash. E, e ka marrë, ka pas me knu dikush tjetër, e ka knu ajo. Kush ka pas me knu? E ka shit lirë, e ka kap dikush, e ka shit aty për 300 euro. Po, lirë a shit. Tekstin. Po. Veç pak, veç pak. Qatë tekst e keni shkru ju dy. Po, këta Po, na dy. Do më thonë me Chat GPT. Me Chat GPT. Mos fol me, mos e përmend, pse me pe përmend. Ato e kina na për veti, e kina zbulu e shfrytëzojna. Po, da, ty nuk po letë si na dasht mi kallzu aty qa me shkru. Po, s'ka lidhje, po pse me na marrë tani e shfrytëzojnë krejt. Ma vonë e diskutojmë. Po e di me Chat GPT dhe ti krejt. Ko ne di. Po, atëherë, edhe dikush, dikun, jav ka vjedhë tekstin, edhe... Po, edhe ata e ka knu e Dona. E Dona, Po, okej. ideja kanë tjetër kush me knu, A keni naj dëshmi ju që për shembull e keni bërë qatë Chat GPT-ja.